përshëndetje Shkodran për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Besoj po mshet tani apo jo? Po jo shoh. Jeni Giuseppe Meazza apo në San Siro? Po zyrtarisht është ebri San Siro praktikisht, edhe nga UEFA. Megjithatë sot në San Siro pati fest nga Interi që eliminoi Milanën e mbushti siç e tha edhe ti për herë të dytë në dy gjysmë finale dhe më të vërtetë ishte diçka e jashtëzakonshme për interesat që ishin sonte shumicë. Edhe në momentin kur Lautaro Martinez realizoi gol, mund të themi që gati 60.000 tifozë të Interit ishin në trans dhe thënë kushtimisht ishte tërmet këtu në San Siro dhe dridheshin shkallët nga entuziazmi, nga kërcimet e tifozëve të Interit, sepse për ta sigurisht është historike pjesëmarrja në finalet të Champions League-s për herë të parë pas 13 vitesh. Ne patëm mundësi të mernim në interviste ekskluzive me sfushorin e kombëtarës shqiptare Kristian Arslanin. Të intervist patëm mundësi shikuesit ta ndjekin në emisionin Champions League Show në Sport New, por sigurisht do ta transmitojmë edhe në rrjetet sociale. Është diçka jashtëzakonshme ta kemi një përfaqësues shqiptar në finalen e Stambollit. Pavarësisht që ai nuk luajti, por e dim që konkurenca është shumë e madhe te Interi si vjet. Inter është në finalet të Ligës e Kampionëve, Inter është në finalet të Kupës Italisë dhe më mirë se kaq nuk ka mundur të bëhet deri tani. Sigurisht që nervazorët do të synojnë të fitojnë të dyshe, nuk do ta kenë të mundur ta përsërisin tripletën e famshme të vitit 2010. Megjithatë, deri tani mund të themi që në bazë të sezonit që ka pasur Inter, mund të quhet i jashtëzakonshëm deri në këtë moment. Tani Arlen, po duket që stadiumi pra tribunat janë të zbrazura, shikuesit janë larguar. Si ishte atmosfera brenda gjatë kohës, pra kur përfundoi ndeshja dhe më pas në qytet, nëse keni parë, pra ka pasur atmosferë feste, sepse e di që para se të hynit brenda në lojë, pra pas dite, atmosfera ishte shumë e mirë, shumë impozante, ndoshta gjithandej Milanës. Po Shkodran, ende nuk patë mundësi të dinim jashtë, sepse festa e interesëve në këtu në fushë dhe në tribuna zgjati 40 minuta, para 3-4 minutave lojtarët dhe tifozët ultras të Interit filluan të largoheshin dhe tashmë festa është bartur jashtë stadiumit. Pra nuk shkuan as në zhveshtore futbolistët dhe ishte diçka e jashtëzakonshme të shihje duke festuar me tifozët, duke parë Di Markon që mori mikrofonin e spikerit zyrtar të stadiumit dhe për gjysmë ore i orientoi publikun se çfarë të këndoni, çfarë këngësh, duke përmendur një nga një emrat e futbollistëve të Interit që shumica prej tyre do të jenë prezente për herë të parë në finalen e Ligës së Kampionëve. Nuk ka pasur edhe plot tifoz, shumë tifoz shqiptar, të cilët kanë shkuar për ta përsëritur nga afër këtë ndeshje që u luajt në Milano. Janë ndarë të kënaqur? Befasoj shumë organizimi që pati Inter Club Albania, po ashtu edhe i Kosovës, sepse një numër më tepër se 500 tifoz në formë të organizuar, të sjellësh më tepër se 500 tifoz në San Siro, në një ndeshje kaq të rëndësishme, për të parë, kujtojmë pas 20 vitesh luan te Interi kundër Milanës në gjysmëfinalet të Ligës së Kampionëve, ka qenë diçka vërtet fascinuese. Unë për vete isha krenar kur shija në qendër të Milanës një grupacion shqiptar që frymonin si një dhe ishte me të vërtet një pamje e bukur. Nuk pash ndonjë nacionalitet, madje as italian, të tifozët e Interit që ishin në numër aq të madh në qendër të bashkuar për të përkrahur skuadrën. Sot me të vërtet ishte një ditë festive dhe ishte bukur ta shijosh dhe ta sjellësh edhe te tifozët kosovar këtë emocion nga afër përmes lidhjeve direkte që kemi pasur në Klan Kosova natyrisht edhe në Art Motion përmes emisionit Champions League Show. Dhe me lojën që kanë treguar sonte Arlind, pra Interi dhe Milani, me konkretisht Interi me qenëse finalisti i parë dhe atë të javës së kaluar, cilat janë gjasta, çfarë po flitet edhe në mediumet e Italisë, por ndoshta edhe nga gazetarët ku keni qëndruar ju aty së bashku kolegët tuaj, sa janë gjasat pas të Interit që të ketë sukses në finale o me Manchester City o me Real Madridin si favorit? Shiko, Shkodran, Inter ka ardhur deri në finale duke nënshmuar shumë kush gjatë rrugës. Kujtojmë e eliminoi Porton, e eliminoi Benficën me lojë të vështirë, me rezultat të vështirë, sidomos kundër Portos, por
arriti t'i kalon tek topengesa. E kaloi edhe Milanën duke shënuar 3 gola, madje nuk pranoi asnjë. Dhe tash është në finale. Kur je në finale 90 minuta, aty nuk mund të thuash se ka favorit, nëse është Manchester City apo Reali Madridit. Kështu që besoj që Interit do t'i konvenoj të futet në këtë finale në cilësin e underdogu, si quhet në anglisht, apo jo favoritit, sepse do të shkoj aty me këtë lojë që bëri Simone Inzaghi për ta fituar trofeu. Nuk do t'i interesoj loja e bukur, siç nuk i interesoj as sonte, por rezultati dhe trofeu i Champions League-s. Sonte me që e përmenda, ishte trofeu prezent në San Siro dhe pata mundësi të bëja një fotografi me të vërtet një trofe tepër prestigjioz edhe për mënyra se si trajtohej ai nga stafi i UEFA-s. Ishin 5-6 persona staf që e sollën dhe u mundsohej të bëj fotografi natyrisht njerëzve apo personave të akredituar, partnerve medial të UEFA-s, por nuk lejohej të prekej trofeu. Në momentin kur dikush e prekte, kërcenin 2-3 zyrtar të sigurisë së UEFA-s, ju lutem mos e prekni trofeun. Dhe kjo me të vërtet tregon një fakt interesant se sa prestigjioz është ky garë, se si çmohet, se si cilësohet edhe nga vet UEFA dhe natyrisht jo më kot e ka dhe impaktin kaq të madh edhe të tifozët në mbar botën. Vetëm kjo ndeshje, kujtojmë, janë mbi 54 televizione nga gjithë bota që ishin të akredituara, po themi televizione zyrtare që kanë marrëveshje me UEFA për të përcjellur këtë ndeshje natyrisht edhe Art Motion në mesin e tyre. Dhe ti atje së bashku me Agon Betullahun, ktheheni nesër në Prishtinë apo do të shkoni për Manchester? Nesër do të jemi në Prishtinë, do ta komentoj ndeshën, unë faktikisht do ta komentoj se pse jo Agoni, ndeshën mes Manchester City dhe Real Madridit, dhe të shohim cila prej këtyre dy skuadrave do të bashkohet Interit në finalen e madhe të Istanbulit që zhvillohet më vjetër shumë. Alen, faleminderit shumë për gjithë informacionet që dha drejt për drejt nga Milano. Faleminderit juve. Natën e mirë. Ndërkohë, shikues të nderuar, do të kthehemi që të flasim për tema tjera, edhe një herë do të kthehemi zgjedhjeve që janë mbajtur në Republikën e Shqipërisë.